Ndjekim kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Lulzim Pasha. Padyshim lidhet me 13 tetorin. Kreu i shtetit mendon se 13 tetori është një mundësi për daljen nga kriza politike përmes zgjedhjeve të parakohshme parlamentare, zgjedhjeve lokale dhe siç është shprehur politikisht edhe përmes zgjedhjeve të reja presidenciale që nënkupton ndryshime kushtetuese, duke vlerësuar maksimalisht qëndrimin e presidentit dhe shqetësimin e tij. I kam bërë qartë që Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar janë në këtë betejë për interesin e njerëzve, që zgjedhjet e ardhshme ndryshe nga farsa e 30 qershorit, siç e deklaroi dhe Osbe Odiri, duhet të jenë për njerëzit dhe jo për partitë, aq më pak për Ymer Lalët dhe shokun e tyre bablokun e madh dhe oligarkët. Dhe se në këtë funksion opozita është e gatshme të ndërmarrë çdo hap për t'i garantuar shqiptarëve të drejtën e votës që është dhunuar dhe tjetërsuar për te çdo përfytyrimi, çfarë pam edhe me 30 qershor, ku Edi Rama nuk i rezistoi dot tundimit për të vjedhur edhe një proces ku kandidonte vetë, votonte vetë, numëronte vetë, tabulonte vetë, dhe për të garantuar përmes zgjedhjeve të lira të ndeshme një qeveri që buron nga njerëzit dhe i shërben njerëzve. Sot në takimin me opozitën e bashkuar kemi diskutuar për hapat e mëtejshëm që do të hidhen aksionin ton politik në gjitha rrafshet, në raport me njerëzit, me qytetarët, në raport me faktorin ndërkombëtar, dhe në raport me zgjidhjet që presin dhe që do të ofrojmë shqiptarëve. Në këtë kuadër kemi diskutuar gjëre gjatë për emergjencën ekonomike ku ndodhet vendi. Sepse një nga mëkatet më të mëdha, një nga fajet më të mëdha të kësaj bande që na qeverisë është që duke tërhequr opozitën në betejën parimore për vlerat themelore të lirisë e demokracisë, të luftës kundër krimit dhe drogës, ja ka dalë të i vërsulet Shqipërisë, buxhetit të saj, pasurive të saj, ta vjedh dhe ta grabis qytetarin e thjesht, pasurit e këtij vendi dhe ta zhys ekonominë ditën e saj më të zezë në të paktën 2 dekada. Ndaj bashkërisht kemi diskutuar për platformën tonë ekonomike, për zgjidhjet ekonomike që shqiptarët meritojnë dhe do të kenë me fitoren e opozitës bashkuar, e cila tashmë jo vetëm thjesht përmes studimeve të opinionit publik, po dhe përmes referendumit të 30 qershorit është konfirmuar si majoranca e re politike. Zotë Pasha, do të bëni pasti për mosdaljen e kryebashkiakëve nga zyrat?